ndryshe. Okej, okay, gjalim sa pyetje për pyetje rreth historisë tënde. Po, që ka bënë me Big Brother, ja. Tani të njohin shumë, madje vazhdojnë të njohin me këtë emër, pra Olsi Noçes. E Kangela, Kangela. Nuk vjen nuk e marr për ters, domethënë. Olsi ishte i Noçes. Jo, atë bezdisi... Që kuptime ka, që Olsi ishte i Noçes, apo? Olsi i Noçes, e... Olsi me u bë aty, prej Noçes, a... Olsi i Noçes nuk e dip se ngelli. Dhe t'ishe Noçes a Olsit, faktikisht. Në fakt, ashtu du t'ishe Noçes a Olsit. Po me Noçes ke mardhën e kështu? Jo, jo. Pare? U bë vite, kur ishim bashkë e placa e në mundi, që jemi kam një përmbledhje që jemi taku. U bë një kështu... 3-4 vjetës. Një event, po, për Big Brotherin e fundi që bështë. 3-4 vjetës që ishe Big Brotherin. Jo, jemi takuar. Para 3-4 vjetësh jemi takuar. Para 3-4 vjetësh. Në një event që buri top. Ti u ndave që kur dole nga Big Brotheri me të? Mbas 6 muajsh. Mbas 6 muajsh, ha? Diçka tjetër. Do të thonë ishte lidhje thjesht për Big Brother ajo apo? Jo, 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 jo. Ja, ishte lidhje normale, ha? U lidhëm aty në pëlqeu, vazhduam. Ndalum mbrapa, nuk ecën gjërat kaq. Ti tani je i lidhur aktualisht apo je martuar? Po. Jo, je martuar. I lidhur. Me Noçen ndiqeni në rrjetet sociale kështu fshehtas, fshehtas për ti parë kurioz për çfarë. Se di çfarë. Noçes martuar Noçes apo jo, se ka ide. Po, un kam dëgjuar që është martuar ka i goc. He, që ti më edhe pak të kujdesshëm sepse un kam thënë është martuar, po. Po na tha vetëm me një inxhinier atëherë. Okej. Me inxhinier është martuar, shumë jetë lumtur dhe tiroi vajza. Ka bër 3 tatuazh tjerë. Tatuazhe kishte bërë tjerë, po, dy pule i fazan. Ka bërë dy pule i fazan? Dy pule i fazan. Se shqiponjë në kishte, dy pule i fazan, edhe mbrapa një cili brisk. Plotsoj ka fazan. Orte, më shkruan dikush... Në falj, në falj. E, në falj Noçes... E, plotsoj ka fazin të ta. Me Noçen, qëfar dite keni për seks? Shatë të fakta. Jo, jo, në Big Brother, në muajnë e parë, apo të dytin? Dashuri. Të dytin, të dyti ka qenë. To no. Po ku e parë mendaj po se nuk tregohet. Ndryshe, Top Albania Radio.